Rethi pari zgjedhjeve lokale në Gostivar mund të konsiderohet si fitore e partisë së Ali Ahmetit, BDI, kundrejt kandidatit aktual të komunës Rufi Osmani, njëherësh lider i RDK-s. Arsyeja, siç thonë në BDI, është e thjeshtë. Përparësia e votave në këshillin e komunës me afro 500 vota apo 1-2 këshilltar më tepër se RDK. BDI në këtë qytet në nivel të këshillit numëron 19.284 vota apo 29.68%, ndërsa RDK 10.774 apo 28.34%. Kjo mund të konsiderohet si fitore jona në Gostivar, si uvertyr që të kurorizohet edhe me fitore në kandidatit ton Nevzat Bejta në këtë komun, thonë në BDI-në e Ahmetit. E përsia Rufi Osmanit për këtë qytet në nivel të përgjithshëm është fare e ngushtë me rreth 700 vota apo gjithsej 14.290, derisa Nevzat Bejta nga BDI-a vjen me 13.579 vota. Dhe vendimtare këtu si duket do të jenë votat e Macedonasve, VMRO, DPMN, LSDM, e që të dyja bashkë kanë rreth 7.000 vota. PDSH arriti të nxjerrë rreth 2800 vota, por ku merret parasysh përbërja aktuale e qeverisë, VMRO, DPMN e BDI, lehtë mund të pritet që Bejta të kthehet atje në karigen e krye komunarit. Komisioni shtetëror e zgjedhjeve ka sjellë sot vendimin për shkakimin e komisionit komunal zgjedhor në Çajir dhe të 13 këshillave zgjedhor pas parregullsive të konstatuar në rondin e parë. Propozimin për shkakimin e komisionit komunal zgjedhor dhe të këshillave zgjedhor ka ardhur nga Bedreddin Ibrahimi, antar i KSZ-s, dhe ka hasur në mbështetjen e disa prej anëtarëve Maqedonas. Shkakimi i komisionit komunal zgjedhor është kundërshtuar ashpër nga nën kryetari i KSZ-s, Subhi Jakupi. Ai ka kërkuar të shkarkohet vetëm kryetari i organit zgjedhor, por jo e tërë përbërja. Anëtarët Maqedonas kanë thënë se përgjegjësia ligjore e krerëve të komisionit komunal zgjedhor. Antarët Maqedonas kanë thënë se përgjegjësia ligjore e krerëve të komisionit komunal zgjedhor dhe të këshillave zgjedhor në Çajir duhet të konstatohet nga organet e tjera kompetente dhe jo nga KSZ. Ndërkohë, kandidati i BDI-s për Çajirin, Izet Mexhiti, ka thënë se respekton vendimin e KSZ-s për rivotim në Çajir. Ish deputeti i BDI-s dhe kandidati për komunën e Strugës, Arven Lavënishti, nga hëna ka filluar punën në spitalin e qytetit në Strugë. Lavënishti kthehet në vendin e tij të mëparshëm të punës pas rreth 2 viteve që ka ushtruar detyrën si deputet i BDI-s në Parlamentin e Maqedonisë dhe pas dorëheqjes nga ky post për të garuar për kryetar komune për Strugën në zgjedhjet lokale të 24 marsit. Në zgjedhjet lokale ai mori gjithsej 9.354 vota, kandidati i PDSH-s 19.414, kurse kandidati i VMRO DPMNE-s dhe LSDM-s 14.497 vota. Kandidati për kryetar të komunës së Çajirit, Izet Mexhiti, sot u takua me esnafët para të cilëve shpalosi projektet e deritanishme që janë bërë në qarshi. A i gjithashtu dëgjoj problemet me të cilët po balafaqojnë esnafët e qarshis, ndërsa për të gjithë ato tha se bashkarisht duhet gjetur zgjidhje. Është takimi zakonshëm me esnafin e qarshis, ku përveç kryesisë së shoqatës janë edhe veterant e esnafit, ku bashkarisht konstatum që ka lëvizje pozitive në qarshin e vjetër. Nuk flasim më si të rinjallim, qarshia është të rinjallur, po flasim si qarshia të jetë vendi më frekvent, më ekskluziv, më atraktiv në nivel të Maqedonisë. Dhe jo vetëm se kjo është dëshire jona, po përshkak që gjithkund në botë, gjithkund në Evropë, qytetet e vjetra janë pjesët më atraktive dhe më frekvente dhe nuk ka asnjë arsye që edhe qarshia të jetë. Mexhiti gjithashtu foli edhe për projektet që i parashet të realizojnë në këtë pjesë të qytetit në mandatin e ardhshëm 4 vjeçar. Esnafët e qarshisë gjithashtu nga kryetari i Çajirit kërkuan që ai të ndihmon ata në sigurimin e fondeve evropiane me çka do të mund të zhvillojnë edhe më tej bizneset e tyre. Përfaqësuesit politik të Luginës së Preshevës tërheqin vërejtjen se përfundimi i dialogut ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit po e lë pa e zgjidhur edhe problemin e shqiptarëve atje. Lideri PLD-s dhe ish drejtori politik i UÇPMB-s, Yunus Musliu, ka thënë se Kosova do t'i kushtoj shumë mos interesimi për këtë pjesë të shqiptarëve. Gjatë një interviste për Tribunën, ai ka përshkruar gjendjen në Luginë si te alarmante. Ai nuk ka rjashtuar mundësinë që shqiptarët të riarmatosen nëse nuk kanë përmisim të gjendjes. Nëse fillojnë vrasjet, dëbimet, atëherë nuk mendet rrugë tjetër në Preshep, medveç e Bujanoc, ka vlerësuar Musliu. A nuk shë rrugë tjetër për veriun pos autonomisë për serbët, por edhe kjo si pas ti nuk do t'i kënaq apetitet e Beogradit.
Musliu ka bërë të ditur se qytetarët dhe politika në Preshev nuk dinë ende asgjë, as për fatin e lapidarit që ishte larguar dhunshëm me 20 janar nga forcat serbe. Kina filloi të mobilizoj forcat ushtarake rreth gadishullit korean në përgjigje të tensioneve të rritura pas kërcënimeve të mëpashme luftarake të Koreas Veriore, e cila pohonte se me raketa do të sulmojnë Koreën Jugore dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si pas përfaqësuesve Amerikan, Penjani me deklaratat për përketësimin e gjendjes ushtarake me Koreën Jugore, erdhi deri të ajo që ushtria qlirimtare populore kineze PLA të arrit prezencën e saj në kufirin me Veriu. Ata pohojnë se kjo gjendje zgjat nga mesi muajit mars. Ajo nënkupton se ushtria kineze është vendosur në veri që përfshin trupa dhe aeroplan të gatshëm luftarak. Burime pohojnë se PLA-ja është në shkallë të gatishmërisë numër 1, që për ata është shkalla më e lartë e gatishmërisë. Forcat kineze, duke përfshirë edhe tanke dhe transportues të blinduar, janë vërejtur në qytetin Yan në afërsi të lumit Yalu, e cila e ndan Kinën dhe Korenë Veriore. Kur janë në pikpyetje rajone tjera ndërkufitare, këtu patrullojnë aeroplanët. Më shumë se 6.000 persona kanë vdekur në Siri gjatë muajit mars, duke shënuar kështu muajin më të përgjashëm që prej fillimit të protestave kundër qeverisë 2 vite më parë, kanë bërë të ditur aktivistë. Observatori Sirian për të drejtat e njeriut Sohr, një grup aktivist me bazë në Britani, ka thënë se janë numëruar 6.005 vdekje gjatë muajit që sapo lan pas. Mes viktimave janë të paktën 291 femra, 298 fëmi, 1486 luftar, kryengritës dhe të larguar nga ushtria, si dhe 1464 trupa qeveritar. Rastet e tjera kanë qenë civil e ushtar të paidentifikuar, shton Sohr. Grupi antiqeveritar i cili monitoron shkeljen e të drejtave të njeriut ka të dyja palët e konfliktit përmes një rreti kontaktesh anëmban Siris, tha se numri total i viktimave i kalon 62.554 të faktuar. Ne për llogarisim dikun të 120.000 persona, tha Rami Abdel Rahman, kreu i grupit. OKB ka për të ditur se si janë mbi 70.000 të vdekur në Siri që prej nisjes së trazirave. Tingujt e Ligës së Kampioneve do të rikthehen sonte për të paralajmëruar emocionet e shumta që pritet të dhurojnë dy ndeshjet e para të fazës çerekfinale në mes Bayer Juventus dhe PSG Barcelona. Në Allianz Arena do të luhet finalja e parakoshme mes Bavarezëve dhe Zonjës së Vjetër. Gjermanët e drejtuar nga tekniku Heynckes vinë këtë përballje pas rekordeve të vendosur në Ligën e Kampioneve dhe me synim për të fituar këtë trofej pas dy sezonave radhazi si pjesëmarrës në finalen e këtij kompeticioni. Nga ana tjetër, bardhëzinjët e Juventusit pas një mungese të gjatë në Evropë kërkojnë të rikthehen si skuadër dominuese e futbollit evropian pasi bën të njëjtën gjë në Itali. Një tjetër sfit mjaft interesante mbrëmjes së sotme pritet të jetë edhe ajo mes PSG-s dhe Barcelonës. Në kryeqytetin francez, vëmendjen kryesore do ta ketë dueli mes dy numrave 10, Ibra dhe Messi. Ylli argentinas që këtë vit ka thyer çdo rekord të mundshëm do të sfidohet nga ish-shoku i skuadrës Ibrahimovic, që synon të fitojë të paktën një herë në karrierën e tij këtë trofe të çmuar.